Edhe në qoftë se sot qeveria ju ofron rritje të pagës më shumë se 10%, greva në arsim do të vazhdoj edhe nesër, thot kreu i sindikatës së arsimit dhe shkencës Jakim Nedelkov. Sipas tij, pritjet janë të vogla që deri në mbrëmje të ketë vendim të ri për grevën, pasi që për ofertën e qeverisë duhet të deklarohen antarët e Sashkut. Se nadevam da kadove cerkima me dobri rezultati, vo sekoj slučaj, dokolku nemame dogovor ili продолжи процедурата на изјаснување на членството во однос на понудата што ќе ни ја дадат од влада. Во секој случај јавноста ќе биде информирана и тоа би значило дека најверојатно и текот на утрешниот ден ќе биде под знакот на штрајкот. Nedelkov shtoi se është në interesit të gjithë palave që qeveria të mbledh forca dhe të gjejë mënyrën dhe mjete për t'i pranuar kërkesat e punonjësve të arsimit. E Sashkën mbështetje për grevën ka marrë dhe nga njeriu i pari sindikatave evropiane për arsim, Susan Floken, shtoje se mësimdhënësit meritojnë paga dhe kushte të denja për punë. And they deserve our respect. They deserve better than just words. They deserve decent salaries and decent working conditions. Education is more than just education. It is preparing the future generation of each country, and the teachers are preparing the future of North Macedonia. Në Konfederatën Evropiane të Sindikatës për Arsim bëjnë pjesë 127 organizata që përvajtojnë 11 milion mësimdhënës në Evropë. Mes tyre është edhe Sashku.